Mirëmbrëma ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Në qendër të emisionit sonë do jetë përgjeshmëria sociale dhe roli i medias. Për të diskutuar në lidhje me këtë temë, un kam të ftuar zonjën Ardita Bonati, mirë se erdhët. Bonati. Faleminderit për ftesën. Serena Franki, mirë se erdhët. Buonasera. Dhe Daniela Begun, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Do ta nisim me ju, zonjën Ardita. Si e shihni rolin e medias tek përgjeshmëria sociale? Atë roli i medias në përgjithësinë sociale dhe në supermarketin sociale është shumë i rëndësishëm. Duhet të them është një rol bazë vendimtar, sepse media është ajo përcjellësja e mesazhit, e fjalës aty ku duhet dhe në momentin e duhur. Dhe unë në këtë rast doja t'ju falenderoja të gjithë gazetarëve që kanë mbështetur supermarketin sociale, lëvizjen e biznesit social, biznesin social në Shqipëri, inovacioni social dhe në një farë mënyrë janë bërë ambasador të biznesit social dhe supermarketit social në Shqipëri. Që nga momenti që ne kemi filluar, që në 2011 e deri më sot, në këto ditë që flasim, që, si që thash, pra është një rol i pazëvëndësueshëm, është një rol shumë i rëndësishëm. Franki? Si, il ruolo dei media nella responsabilità sociale, soprattutto nel caso dell'Albania, ma anche a seconda del progetto che stiamo implementando, come si vede, insomma, l'importanza che ha. Ok, certo. Il ruolo dei media è molto importante perché riesce a favorire la conoscenza di quella che è l'imprenditoria sociale all'interno del paese. Quindi roli i mediave është mjaft i rëndësishëm sepse arrin që të përçojë pikërisht atë çka është sipërmarrja sociale dhe atë çka sjell sipërmarrja sociale. E quindi possono esserne sia promotori e quindi cercare di sviluppare una maggiore consapevolezza di quelle che sono le imprese sociali e l'imprenditoria sociale. Dhe mund bëhet në një farë mënyrë promotor i sipërmarrjes sociale dhe të shpjegoj ato dhe të kuptojnë më mirë, të përçojnë më mirë mesazhin se çfarë janë këto sipërmarrje sociale dhe ndoshta edhe të bëjnë pjesë, të angazhohen. E questo è vero soprattutto appunto nel caso dell'Albania, in quanto ciò che risulta che risulta necessario è una maggiore divulgazione proprio a livello dei possibili stakeholder e anche dei possibili fruitori finali, quindi chi magari ha un'idea di social business da portare avanti e da implementare. Dhe kjo është sidomos e vlefshme për rastin e Shqipërisë, sepse në Shqipëri media mund të luajë me të vërtetë atë rolin e ndërmjetësit për ta përçuar lajmin deri në nivelet e grupeve të interesit, të atyre që mund të jenë të interesuar të hyjnë rrugës sipërmarrjes sociale, po sigurisht edhe të individëve të cilët mund të kenë një ide le të themi jo të qartë edhe për ta orientuar në atë rrugën e drejtë sipërmarrjes sociale. Grazie Daniele, ju çfarë mendoni? Sikurse e tha edhe Ardita me Serenën, roli i mediave është patjetër shumë i rëndësishëm, duke qenë se koncepti i biznesit social dhe sipërmarrjes sociale është një koncept relativisht i ri dhe duhet t'ju përdorim në një farë mënyrë ose të përdorim në kuptimin e mirë të fjalës patjetër, për ta përçuar konceptin e sipërmarrjes sociale si një zgjidhje shumë e mirë e problemeve me cilat përballet sot shoqëria shqiptare dhe që janë ato të papunësisë, sidomos për grupet në nevojë ose për target grupet si të rinjt në zonat rurale apo personat me probleme, me aftësi të kufizuara e kështu me radhë, pra është një zgjidhje le të themi e qëndrueshme dhe që zgjidhje alternative e cila mund të sjellë lehtësimin le të themi të këtyre problemeve që ka shoqëria shqiptare në vetëdim, po dhe shoqëria dhe shoqërit në për vende të tjera. Zojë Bonati, a keni hasur probleme? Probleme kemi hasur, sepse gjithë e dim realitetin shqiptar, por mendoj se me një grup aktorësh të rëndësishëm, në cilët bën pjesë dhe media, bën pjesë universitetet, sepse janë ato cilët do të formojnë valën e partë si për marës dhe social, bën pjesë organizatat jo qeveritare, shumica e tyre veprojnë dhe kanë projekte dhe kanë ide në fushën sociale dhe i din shumë mirë kur janë problemet sociale. Në këtë grup
aktorësh bëjnë pjesë bizneset, pra vetë bizneset e mirëfillta janë ato që ndihmojnë dhe që krijojnë një biznes social apo një sipërmarrje sociale duke pas parasysh problemin që ka komuniteti i një zone, i një rajoni të caktuar apo problemin që mund të ketë komuniteti i vetë punojësve që ka të punësuar këtë biznes. Franki. Franki. Sì, e difficoltà che possono nascere durante la creazione di un'impresa sociale, diciamo. Oppure, in generale? O anche in Albania, okay. Nei confronti con gli altri paesi che fanno okay. parte del progetto, ma ci concentriamo in Albania soprattutto. Sì. Sì, quello che è emerso dall'analisi che è stata condotta da MBS è che i principali problemi riscontrati in Albania sono una poca conoscenza del fenomeno e quindi laddove un imprenditore sociale vuole provare a implementare questa nuova realtà si trova innanzitutto senza un contesto legislativo normativo ben definito. Ajo çka kemi hasur gjatë studimit që po implementohet në Shqipëri nga Agjencia Nxitja e Biznesit Social dhe në të njëjtën kohë po implementohet edhe në 10 vende të tjera të projektit, është fakti që në Shqipëri mungon një bazë ligjore dhe nuk ka një informacion të saktë se cilat janë hapat që duhen ndjekur për të ngritur një sipërmarrje sociale. Una poca informazione proprio su che cosa il termine impresa sociale, imprenditoria sociale significhi e questo comporta anche sia una confusione sia una difficoltà di approccio e di consolidamento della realtà perché in Albania la maggior parte delle organizzazioni che possono definirsi impresa sociale sono NGO e soprattutto essendoci poca conoscenza di quello che impresa sociale rispetto all'impresa tradizionale significa, c'è anche un pregiudizio nei confronti del termine e questo costituisce sicuramente un problema. Në rastin e Shqipëris, fakti që sikurse e përmendi edhe Ardita, një pjesë e mirë e OIF-ve bëjnë dhe një aktivitet, kryen një aktivitet ekonomik. Mirë po, ky aktivitet i ri ekonomik nuk ka akoma ata emërtesën e sakt që duhet dhe në një moment që do të prezentohesh si sipërmarrje sociale, duke mos pasur njohjen e duhur ky lloj koncepti, atëherë dhe mund të keq kuptohet dhe forma e parafrimit ndaj këtyre fenomeneve të reja, le të themi entiteteve të reja, mund të jetë dhe gabuar. Këto janë vështirë. Neve me anë të projektit që po implementojmë në Shqipëri, në bashkëpunim me 10 vende të tjera partnere të Bashkimit Evropian, është një projekt i Komunitetit Evropian dhe që ka për qëllim pikërisht që të na japi një bazë, le të themi një përmbledhje të asaj çka është sipërmarrje sociale, inovacioni social, dhe biznesi social. Neve të arrim të kuptojmë këto koncepte fillimisht dhe sigurisht që të sjellim dhe praktikat e mira nga vendet e tjera dhe të krijojmë një le të themi një udhëzues për gjithë ata të cilët duan që të përqendrohen në këtë fushë të biznesit, sepse është gjithmonë biznes dhe jo në ato biznesin e mirëfill. Pra, mungon ky lloj informacioni dhe kjo është vështirësia bazë për neve. Informacioni dhe përhapja e konceptit të biznesi social. Zoja Bonante, cilat janë hapat e mëtejshme që do ndërmerrni në lidhje me këtë? Atëherë, hapat e mëtejshme deri në këto momente, pra një vit, është hartuar raporti historik, pas se cili vend paraqitet me një raport historik, duke filluar nga viti 1944 deri më sot. Pra, kush janë specifikat e sipërmarrjeve sociale, bizneseve sociale, kur flasim nga periudha 1944, kanë qënë këto esnafët apo zejet, pastaj kemi periudhën gjatë periudhës komuniste që nuk ekzistuan, më filluan kooperativat, po që nga mënyra se si implementuan dhe nga forma që i dhanë dështuan, dhe deri në ditë të sotme që kemi dhe fillesa dhe kemi një sër biznes sociale të sukseshme, edhe pse janë
numërohen, nuk është se janë shumë, por funksionin dhe janë të sukseshme dhe deri në të ardhmen. Hapi tjetër që do bëjmë është regjistrimi dhe një network I 100 ndërmarrjeve sociale apo supermarrjeve sociale apo bizneseve sociale sepse mund të jenë në forma të ndryshme. Pra supermarrja është kur është më tepër se një ortak. Biznes social është ai që mund të ketë një apo më shumë ortak. Supermarrja është pak më e gjerë dhe kemi edhe rastet e inovacionit social. Pra është hartimi I kësaj liste me këto pjesëmarrës dhe networku që do kemi. Pra çdo vend ka për të ofruar 100 të listuar sipas pra çfarë përfaqësojnë emrin e supermarkës sociale, kontaktin personat dhe ku zhvillohet aktiviteti, pra kus Durrës apo Shkodër apo kudo që të jetë. Pse kemi gjetë këtë mënyrë? Sepse në të ardhmen do krijohet ky networku që do lidhë gjithë këto vendet pjesëmarrëse në projekt dhe do ketë një lehtësim në qofse nëse pas nesër do kërkohet një material apo një kontakt, ato mund lidhen vetëm me njëri tjetrin. Dhe një fazë tjetër dhe fundit është që në bazë të këtij projekti do të çon rekomandime dhe do hartohet Komisioni Evropian, do hartojë një kuadër strategjish dhe rregullash që do t'ia rekomandoj çdo qeveri të vendit përkatës. Do t'ia rekomandoj. Pastaj është zgjedhja e secilit vend që të zgjedhë do ta zbatoj plotësisht, tërësisht, pjesërisht apo është zgjedhja e çdo pra vendi që rrjet çdo vendi sa si do ta. Por rekomandimet do të vinë nga Komisioni Evropian në bazë të këtij raporti. Që të dalë. A do këtë impact? Them se po. Them se po, ne jemi shumë entuziast, fillim kur e filluam, ishim të shqetësuar, do t'i gjenim 100, folëm me liderët e projektet, o në thanë, sa ne edhim realitetin e Shqipërisë, edhim historinë, sa të gjeni, sa të arrini, por shofim nga puna që kemi bërë dhe në teren, shofim që janë shtuar. Janë shtuar dhe ka premisa dhe kjo është një diçka pozitive, edhe pse për hir të vërtetës duhet të themi edhe atë tjetrën që kriza që ka filluar që në 2008 deri tani me statistika nga Komisioni Evropian ka vërtetuar që shumë korporata nga kriza janë prekur, janë mbyllur, kanë hequr, kanë shkurtuar vende pune, të vetmet ato që I kanë rezistuar janë pra pikërisht ato supermarket sociale që funksionojnë me të vetë punësuar, funksionojnë me jo vetëm që nuk kanë mbyllur, por kanë vazhduar rregullisht aktivitetin e tyre dhe janë multiplikuar, janë zgjeruar në për qytete të ndryshme apo në zonat tjera. Frank, si. Cosa prevede il progetto e i passi che saranno più in avanti dopo questa fase, diciamo? Ok, sì, il progetto FESEIS, io non so che cosa ti ho detto, quindi se mi ripeto mi dispiace. No, no, okay. Non fa nulla, okay. Perché vai tranquilla. Okay. Il progetto ha quattro obiettivi principali, che sono quello di costruire una teoria evolutiva dell'imprenditoria sociale, la costruzione... l'identificazione dei nuovi imprenditori sociali, quindi coloro i quali hanno un'idea innovativa nei diversi contesti europei. Projekti ka per qëllim, që të, ka katër qëllime kryesore, ndër të cilat janë ndërtimi i një teorie e të zhvillimit të biznesit social, të supermarketit sociale, dhe e dyta është identifikimi i brezit të supermarketëve të ri social, pra cilët janë ato supermarket që mund të quhen gjenerata e re. Dunque ampliare la conoscenza di questo nuovo fenomeno per dare la possibilità ai portatori di interesse, ai policy maker, di implementare delle politiche a sostegno, a supporto e conoscere in maniera più completa il fenomeno, quindi dare proprio delle raccomandazioni. Dhe pjesa tjetër që është ajo më rëndësishme, të cilën edhe Arita e përmendi, është fakti që në fund ideja është që të bëhet një grup rekomandimesh për grupet e interesit, që i drejtohet grupeve të interesit, ata cilët mund t'i mbështesin, dhe sigurisht atyre që merren me politikë bërjen, pra, në mënyrë që të orientojnë politikat e tyre në mbështetje të kësaj sipërmarrje që është ajo sociale, pra. Dhe për të mbyllur me ty, Daniela? Voleva, konkludere un attimo, si, vai.
Posso? Ok. No, lo scopo e i prossimi passi, visto che lo scopo principale, oltre a questi quattro obiettivi, è quello di fare una comparazione tra i vari contesti nazionali e quindi capire quali sono le buone pratiche e gli ostacoli che vengono riscontrati, saranno quelli, dopo la pubblicazione dei National Report, di stilare una lista completa delle varie imprese sociali presenti nei vari paesi, quindi con con un forte intento partecipativo con i vari portatori di interessi nazionali. Dhe pjesa tjetër që është tejet e rëndësishme është fakti që po bëhet një letemi një analizë krahasuese ndërmjet Shqipërisë dhe partnerëve 10 partnerëve të tjerë të cilët marrin pjesë në projekt në mënyrë që ne vetë arrim të kuptojmë se cilat janë ato mekanizma që ndihmojnë sipërmarrjen sociale dhe cilat janë ato mekanizma që e bllokojnë dhe që nuk e lejojnë të zhvillohet më tej. Kështu që ndërtimi më pas dhe i listës me sipërmarrësit social të 11 partnerëve do të ishte një ndihmës e madhe sepse do të krijonte atë rrjetin e munguar të sipërmarrësve social në vendet e Europës dhe kjo do të sillte një bashkëpunim më të tejshëm sigurisht. Unë nuk doja të përsëritesha, kështu që është koncepti që than kolegët. Banave, për ta mbyllur. Për të mbyllur, duhet falenderoj publikisht gjithë mediat, gjithë gazetarët, për mbështetjen që i kanë bërë bizneset social gjithë këto vite, që kanë qenë me ne të pranishëm në çdo event dhe për përcjelljen e mesazheve korrekte për përhapjen e konceptit biznesit social si përmarrje sociale për ato, sidomos për kategoritë që janë nevojë dhe që nuk kanë asnjë lloj mënyre tjetër për të gjetur një vend pune për të punësuar apo për të krijuar të ardhurat për familjet e tyre. Falem dhe njëherë publikisht gjithë mediat që jeni ambasadorët më të mirë të biznesit social në Shqipëri dhe në mbar botë. Faleminderit. Zonja Bonati, zonja Frenki, zonja Begu, ju falenderoj që kisha sot në emision Këmbëshkrim. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte Këmbëshkrim për sot. Në qendër të emisionit të sotëm ishte roli i medias në përgjithësimin sociale. Ne diskutuam se çfarë roli mund të ketë ajo. Bashkë, mirupafshim në emisionet e ardhshme.